Sa do të gëzoheshin shokët po t'na përcjellin. Të gjithë. Të gjithë. Mirë se vjen Bind. Faleminderit, mirë që më keni ftu se këgja ke kënaqësi më ardh këtu. Derisa më rritëm në këtë borë. Ja. Më borë të papritne, ashtu të met në kësi në rrugë që u bloku ashtu krejt ka isë ma që mojli. Po be, u do të pak mu koordinu me telefon. Po më rritëm që e më rëndësi. Shpëtuam, da që jemi në studiot në nxehte të rahatshme, tash mund të shfryhemi e të folim për çkat në teket. Në ndryshim 3, tash për herë të parë. Po e përgëzoj se paku qërova po s'ka lidhe në rëndësi më na po njerëzit ne. Për showbiz ja vlen gjitha. Po s'është ide e mirë ama. Jo, shumë nice. Jo, A mirë? Po, ja. po kjo është sen interesant se kam vrejt shumë një artikull e lexova para të ditë në New York Times është formu një ftyrë standarde e Instagramit. Pra në rrjetet sociale po indikojnë rini sidomos vajzat për me e sakrifiku shumë shëndetin e tyre edhe për ta arrit një ideal ndoshta të pakapshëm. Po edhe në problem në përgjithësi është me këtë punë në rrjeteve sociale se nuk janë të vetëdijshëm njerëzit si ndikon edhe si preken në përgjithësi, jo prej një postimi të caktuar, po prej volumit edhe prej sentimentit të përgjithshëm të tyre. A din qysh, une nuk jam shumë ase du më nglumë për punën në rrjeteve sociale, se isha edhe benefitet që janë shumë të mëdha. Për shembull, na jena do më thonë qeni shumë sociale. E ata është i mënësh në Viber me hi me full me djalin e dajës tënë në Gjermani që të punu të që pare pa kur farë problemi. Mënësh në Skype me full me print të tu edhe ajo është diçka këgja vyshme për me majtë qëto relacione të larkta. Po pajtona që ka, do me thonë që si pritshmëri që i kryojnë njerëzit në përmjet postimeve të personave tjerë. Nuk është gjithkush që ka që të sen, po në Amerikë për shembull është tepër ashtu fenomen që vret. Në Kosovë në Twitter për shembull unë e vrej tepër një farë kulture që është veç në Twitter. Instagram nuk kam fatkeqësisht kështu që s'muj me komentu për ato. Po çam thonë njerëz tjerë. Edhe aty është domethënë pak një farë që përmend fytyrat që kanë qef mi bot ngjashme. Bile pata po një hulumtim që ka zë këtë qysh do me thonë moshkujt e bojnë angle për i poshtë nalt fotografin, femrat e bojnë për i nalt poshtë. Adhe është një farë stereotipizimi që shkena qefna me para qitë vetëm. Duke dhe nofulla, më da këndet e nofullës më duk mirë. Po, qashtu. Edhe këto do me thonë nuk e bojnë ana vetë për i vetë, po e mësojnë pe njerëzve tjerë. Kështu që po është një farë pritshmërie, adin të beqet një bën një 10 fotografi, s'pëlqen asnjëna këta ndikon self-esteem, jo kom dal kesin qëto, kom dal kesin qëto. Për qëto shumë pëlqen edhe këto iniciativa që i kanë për ashtu me postu foto pa make-up e që si tripa, mu më duken ashtu tepër simpatike, tepër refreshing. Edhe ka, adin të qysh ka shumë për me hulumtu për social media edhe impaktin që ka në të nasë si qenja, se të qysh në kodë gurit s'ki mujtë të bashkë në qështu pja që ne edhe adën pja fotografaj që kena pjekë që në këse derin që kena në zonë qëtash. është një tradit në disa fise në indianëve amerikan ku fotografimi konsiderohet si edhin zaptimi shpirtit. Pra në përmjet aparatit fotografik ti ja merr shpirtin e ati individit që e ke fotografu. Edhe tash, edhin në një anë mendon që kjo është besim qesharak, po në anë tjetër kupton atë metaforën se me vërtet diçka ti je duke e kap esencën e një personit në atë moment. Edhe nuk është aq pa lidhje sa duket në shikim të parë. Baba jam ashtu shumë ka qef me bo fotografi, kudo që kena shkuaj, ja me telefon, ja me aparat na fotografike. Unë jam kon super kësi
jo që s'kom dasht, edhe pse s'është që më ka pëlqyer, po edhe kështu harroj me bu foto. Edhe është, domethënë, nuk kisha thonë që njëna është më e mirë se tjetra, se ai ka masni actual evidence që më thonë për çato memorie që i kanë kry. A unë veç du të më thonë po më kujtohet. Edhe është edhe ajo një farë nostalgjie që na e kena privilegjin për me përjetu që nuk kanë mujt njerëzit ma herët. Mirë po, pajtona edhe në këtë anën tjetër që ta merr abdën qatë momentin ty t'ik në që ajo ndjesia që ki pas qenej. Po do më thonë, qysh thash dhe ma herët që asa ashtu, jo hajt abdën të regulojnë a shumë ma mirë, jo abdën nalni këtë telefonat, live in the moment, po abdën i kanë, kur e merr një vendim, there's a certain risk që you're taking, there's a certain thing që tu e sakrifiku. Mira më ko një vedishëm për që ato që sana që i bënë. Mos më pëlqen që ashtu në farë mënyrë jetu për dikën tjetër, edhe në farë mënyrë jetu në për ekran, do më thonë shkon me një Luna Park, me një event, me një çka do të qoftë, edhe ashtu veç janis non-stop me u fokusu që ashtu mi kap kandet, ose qysh me dalë mirë, ose qysh mu kallëzu që jetë pas fan. Ama une kisha thonë që nuk është shkaku i social media, për gjithmonë e kena pasna që të sanë. Sidomos shoqënia kosovare. Ashtu veç para mëno ashtu printe tu ose gjyshtë tu, adin ti dën me dalë me buna e sen, jo që kishtë thonë media, që kishtë buke. Adin këgja e kena ingrained që të kësi me jetu për njerës tjere, jo për vetën. Kështu që ke po mduket si extension i qasojna që ka bot. Po edhe në është ndryshimi nivelit, për shkak se kur një kohë kishe rrethin tënd lokal të kujdesesh për familjen edhe për qytetin ose për fshatin tënd, tash krejt bota është audiencë dhe evrejun sidomos disa persona nuk janë absolutisht të aftë për ta duru të qenit në dritën e botës, për shembull kur 100, 200, 500, 1000 persona fillojnë të folin për ty edhe mandej ti e ndjen një presion masiv për të ose për të nështruar ndaj turmës ose për të nuk e di edhe nuk mund ta imagjinoj si mund të jetë edhe të jesh fokusi i krejt botës. Edhe për këtë arsye rrjetet sociale e kanë atë dëmin e vetë, që njerëzit e kuptojnë në mënyrë instinktuale, po edhe ndoshta s'kan hala të dhëna konkrete ose informacione se çfarë edhe si edhe tek. Mas pari, shpresoj që nëpërmjet podcastit bosh fokus më i madh i botës, edhe ti edhe Noli. Po për ndryshe pajtona se s'po dia me thonë faleminderit. Atkom. Është si ai mallkimi kinez. Shpresoj që kemi pas jetë interesante. Ama po kthehena prap definitivisht nuk jena të vetëdijshëm që një postim që ti mundesh me e bëj stash mas 10 viteve dikush mundet me e unearth dhe me thonë qyre që pas ka thonë bindi. Për shto në shumë menë që më kërë më konë para 2-3 viteve kom shikë postimet mamët që ai kom bëjë që së më kam pëlqyer dhe kisha sugjeru sepse jo që më konë në shemt me të ardhë mare prej kushia abëdin, po për një me ka shumë tendencë në rrjetet sociale që që thati kur të bëhet ashtu kur të vjen spotlighti te ti, nuk e ki idenë ç'a më bëu, dhe është kësi shumë stresuese. Ka dikush që e bën një tweet për shembull, nuk e pret që ka me lez, po lez. Edhe i folin ashtu s'disa njerëz. Ka dikush që fol diçka shumë super palide, edhe masne shumë me vend s'disa njerëz ashtu i gjuhen për çat sen, edhe nuk mundet me përballu edhe nuk masne e mshel accountin e vet. Kështu që s'po du me thonë rujeni, kontrolloni çka po folni se abdën nesër mas nesër ju kërset, po për një me është mirë më konë një vedishëm që gjithçka që është publike, që ti e qet në publik është edhe mundun për publikun për me e kap me lup me e kontrollu. Edhe shumë mirë me kuptu që ti do më thonë përderisa jetu fol, duhet me mujt me kontrollu pak kush ka akses në çato informata, për çato në Facebook janë këto mundësia që vetë shoqënia mujt me tipo postimet. Në Twitter po mduket e kanë bërë tash që s'mund gjithkush me tipo tweets sa në këto janë pak për mujt ti me kontrollu çat ekspozimin. Po ekspozimin ton. Që shumë është po më në arsyeshme, pse gjithkush me
me po qa po du me thonë. Pes një sendë të thom, mundoj mos më shkund shumë se Më mikrofonit i largohesh Po, pak. pas kom kësi tendencë Po. me lëviz shumë. Po edhe s'dua të të bëjmë jo rahatshëm, po del të keq mandej në zërim. Po të dhe. Po edhe e kam vrejt që sidomos janë disa rrjete sociale pak më të specializuara ku tërheqin të ri. Për shembull, rrjeti social Tumblr është i njohur për përdoruesit e saj që janë kryesisht fëmijë edhe tinejdžer të ri. Edhe dinamikat që krijojnë këtu mundën të shkaktojnë edhe një stres tepër të madh psikologjik ndaj këtyre personave të cilët nuk janë edhe të përgatitur mentalisht për t'i duruar këto. Edhe as pasojat mundën të jenë edhe të rënda, për shembull, është një send është ta mbyllish dritaren ama mandej kur fillojnë të ngacmojnë ose të shkruajnë edhe jashtë rrjeteve sociale ose të ndjekin. Ka pasur edhe raste ku kanë pasur nevojë edhe një intervenim psikologjik njerëzit për shkak të presionit të madh të rrjeteve sociale ose edhe ka çuar edhe deri në vetvrasje. E tash kjo është edhe ana e errte e këtyre rrjeteve sociale, më duket që kërkojnë edhe janë një farë barë mentale për çdo person, por për disa njerëz është barë shumë e madhe. Po, ti tash hin do më thonë në internet janë një foli me shoqëni e bën një vizatim të në karakterit që ti për të pëlqen, e kape postën në Tumblr edhe mas një ashtu kur shkruajnë një 10 tipa racista prej Amerikës, prej Portugalisë që sa në ta bëjnë shkomyt e vetën, është super ashtu sa një ronë, se sidomos kur je fëmijë, nuk e pret që diçka qaq e keqe mundet me ekzistu në jetën tonë. Është super barë. Edhe mas një problemi është që shkaku që të sa një në tepër tabu, nuk i folin me print të tyne, nuk i folin me njerëz që duhet me fol. Se zgjidhja, nëse tamam abdin e të coptojnë bare essentials, është shumë e thjeshtë. Veç me himi a fut blok, më shkyq pak piq aty në rjetëve dhe me cool down. Po problemi bëhet që mas nej ky tipit njek po ti s'podon me ndërprej ato që tu bën nuk pi kallzon kërkujna për stresin që tu e pa. Akne ai ton kohën non stop 24 orë është tu të shkru. Njerëz në komente tu të shojt është super stresuese sidomos për fëmijë me i kalu çdo sene. Edhe pa i rregullu, pa pas regulation nuk ka shumë muzjet kur që problem. Për çdo e përmend edhe për Twitterin që ja ka nis me shumë me mundsu kush isha postimet që të kontrolën e ekspozimit tën. Një artist don që sa më shumë njerëz me pa ato që kësi shkruan. Edhe unë kom qef që sa më shumë njerëz të mi pa postimet e mia, se jam aktivist të du më marr, do më thonë më përqyet çaj mesazhi. Po filani që jo ka dënë veç me e bu një piktur për një grup 30 personave që kanë qatë pasionin e tij, nuk i vyn që ajo negativiteti që vjen prej çtyre grupeve toksike, që edhe super let formohen, ashtu prej in the blink of an eye veç kur të vinë 100 veta ta din shpinë, ta din kësi, nuk është për një me që... Po, unë kur kam qenë atë mosh i shifsha, nuk isha edhe në pjesë mars, po e shifsha si ishin në përforume duke ndet njerëzit veç duke fol pa lidhje, dhe mande, shif shka gjeta këtë budalen, edhe mande, budal, sikur, edhe mande kjo vinte dhe në një mas ku fillojshin edhe në qajshin edhe me i luteshin, edhe në të lutëm dalëni, a kjo ishte në fakt veç zjarë për benzinin, benzin për zjarën, edhe në e bom të qa, hajde edhe ta eskalojmë tash edhe më shumë, sa largë mund të qojmë këtë ngacmim. Është kjo një fenomen në disa qarqe në internet që duhet të jenë njerëzit vetëdijshëm. U kon një hulumtim që pata lezu para disa viteve për tendencën e njerëzve për me rajt dhe sa janë online. Mu kon dikun 50-70% gjasa të jenë matnalta që një person në ranë, edhe nësë jenë ranë atë vogla ashtu, kur është të shkru email se sa kur fol direkt me personin në fytyrë. Edhe që kjo njëjtë ndikon edhe në që të punën e agresivitetit, harassment, bullying, që të keqen e njerëzve. Komuniteti LGBT për shembull ka shumë problem me dalë më konë open, sepse në rrjetet sociale i vinë
ashtu 100 njerëz në komente në këse mesazhe shkojnë një ja gjejnë profilin në komente me i harass. Edhe tipa do më thonë që në jetë reale, nashta kur nuk ishin tut mi fol. Po e gjen çat lirin në Facebook sepse nuk janë face to face, janë mrapa ekranit edhe çaja je pak këtë sigurinë që nuk kam pasoja që tash më një herë. Edhe tu e ditë, abden, s'po du mu bo edhe shumë dramatik, po tu e ditë që kena policës në Kosovë nuk është që njekin fërt se kjo është adin kërcënim. Realisht ata ishin dashur me ndërmarr masa për çetsen, po nuk e bojnë shumë shpesh edhe kjo krijon edhe çat siguri që për një nuk ka pasojë në për çdo fjalë që i them. Po, më kanë ndodh edhe vrasje edhe që në ato 2 rastet Tiana Kastrati edhe Zeynep Bytyqi, adin që ashtu veç kanë lajmëru që tim jo veç kërcnu, po tim rre ka dhu familje sanë edhe s'kan bo sanë, adin. E lemo për kësi sanë në internet që ja, së ndodhë sanë. Po se di kështu me statistika actually ka ndodh me e realizu qatë kërcnim kështu në një jetë reale ajo, po... Në Kosovë nuk e di. Në Kosovë nuk ka shumë shifra, në vene tjera ka, po fatkeqësisht me numra nuk jam fort i mirë edhe i harroj, kështu që nuk kam diçka të gatshme. Veç ka domethënë mundet mu përcjell sa ka kërcënime që realizohen në vene tjera i marrin shumë seriozisht çto sane, edhe pse prapë jo në nivelin që duhet. Po çështo domethënë ka për jetës sociale ka shumë vend për mirësim. Mirë po, që thash, nuk është keq keq, nuk mundet, abdin ka edhe sana shumë mira, nuk është që duhet më njerë me shku me mshel Facebook. Ashtu, më duket nuk është diçka nuk është këshilla e mirë të thuj dikujt mbyllë Facebook-un, mbyllë Twitterin, është për shkak se këto janë mjete kyçe për marrëdhëniet njerëzore sot, edhe prandaj duhet të mësohemi të jetojmë bashkë me to. Po. Në fakt, unë këse veç i kom dhe më thonë që ato rjetet që i përdori për me kontaktu me njerës, për që të se kom Instagram, që të gjysh e kom Facebookun, po dikush e ka the other way around. Mirë po që ajo është që ka të mund të në kontakt me shumicën e personave që jenë të rëndësishëm në jetën tonë. Njëjtë edhe telefoni kur u shpik abden të i thonë të ngon njerit mos rrin telefon, po çashtu është qysh komunikojnë me njerëz tjerë. Qështu une sigurona që personat që i kom të afërt edhe dashur janë okay edhe që kanë pa që të fotografinë të masës që ja u çova. Po tash, mbasi po i kthehemi kësaj punës të intervenimit, është se mbasi policia dhe shteti nuk po marrin masë, edhe ne si qytetar duhet të vendosim edhe ose të krijojmë mekanizma të cilat ne mundemi të zbusim këto efektet e dëmeve psikologjike ose të paktën edhe të lehtësojmë ato, edhe a ke ndonjë mendim për ato? Do me thonë, përgjithësia qytetare është për mendimin tam me e diskutu sa ma shumë çdo çështje. Kur të vjen puna të shëndetit mendor, të stresit, të ankthit, të çdo mendime për vetvrasje, sani më i mirë. Edhe ma bazik që mundet çdo njeri me bo, pat kohë është veç mi sjell çdo tema. Edhe nuk mjafton veç mi diskutu, po me kriju një ambient të hapun për diskutim. Prindve, për shembull, është shumë mirë me shku mi fol fëmijëve tyne, po jo çka ki çaj të bo, po veç abden hey. Unë jam i gatshëm për me të dëgju nëse ki probleme, edhe nëse menojnë që everything is fine. Bile bashkë momente kur është shumë gjithçka në rregull, që atëherë kur më konë personi aty afërt për më konë i dëgjueshëm, që ajo është kësi mas shumë ti që a mojnë men. Për veti të paktën që është të kanë ndiku. Dujnë me na vrash të drita. Edhe kur e krijon domethënë që të hapësinën, kur fëmia e din që okay, unë muj me shku me fol me prindin tem, edhe prindi për një mengon, domethënë jo veç pi thom hajde po foli edhe mas ne ashtu ai fol edhe në mend dika tjetër, po është dëgjues aktiv. Kjo mënyrë super e mirë për mujt me i paraprit këtyne problemeve, se që e përmenëm qatë shembullin me fëmin që po bëhet harass online.
ai nesër mas nesër njët shumë ma i shlirë për me folë me prindin për çdo sen, edhe prindi mundet me ju qas problemet çatu për çatu. Njëjtë edhe për persona që kanë mendime për depresion ose ankth për tulli farë burimeve tjera, kjo i nimon. Tash kjo është domethënë merana familjes që mundë me bo, merana shoqënisë i njëjti san. Me shok kur del me mujt mi thonë ashtu, hey, njëri ashtu si një që so kazun what's going on with you, jo veç kështu ka nivele sipërfaqësor që e ka bënë, po kështu qysh po njesh. Qëto insane që adin dëgjush kur ti menon një tepër klishe, po është qaq me impact, qaq që në të rëndësishme ashtu mi thonë, se ka herë edhe na vetë nuk menojna për vetë vetën qysh na ka një, më harojna. Po kur të përmend dikush tjetër mas ne jena të gatshëm për me qel, me folë dhe i gjena do probleme që nuk jena konas të vedishëm që i kena pas. Edhe qështu mas ne tu identifiku të lashja mundet edhe mu zgjidh. Kjo është seni bazik që mundet me bo dikush. Mas ne hinë këto nivele tjera. Une jëm themelu si linjës tjetës që është linjë telefonike për para ndalim dhe durasis. Aty kena nevoj për vullnetar. Kështu që kushdo që është interesum mundet me apliku, që tash është hala deri me të 13-ën, po mduket të kena aplikimin. E si funksionon kjo linja jetës? Njerëzit thirrin me telefon? Po, njerëzit thirrin me telefon, numrin e kena 0800 12345, është pa pare, është komplet anonim edhe është super konfidencial. Personi kur thirr, me kena një vullnetar, do me thonë në tjetër që e qel telefonin, edhe vullnetarja është të trajnume prej linjës 113 në Holland që mu qas me bëmënëj. Edin këtë e ka metodologjinë është ngatshme, ka kalu trajnim, do më thonë ka u konë bajgin një farë procesi për me mëri dhe në pikën që me thonë okej, pelojna që të person mu lajmëru në telefon. Edhe mas një që ka shkon aty është një bised, qëllimi i cilës është mu konë shumë e sinqert. Edhe na jo e kërkojna, po neve na nevojitet që edhe personi në anën tjetër mu konë i sinqert, që zakonisht jenë. Kur është dikush, do më thonë, kur ja siguron anonimitetin, edhe prap përsëris, kur e din që janë super konfidenciale çto informata që absolutisht nuk dalin prej linjës, njerëzit janë shumë ma kanë gjasa shumë ma të najta për mujt me mu konë të sinqert në qato sanet që i folin. Edhe mas një që pason për qasoj bisede është një racionalizim i situatës, edhe një shikim pak ma objektiv, i qka jënë metodat që unë mujmë i ndërmarë që tash për me e te kalu qëtë problem që jëmë tu u balafaqu. Shumicën e kohës, personat që jënë tu menu për vetvrasje, menojnë që nuk ka zgjidhje për problemet që i kanë, edhe prandaj i këshyrin vetvrasjen si mënyra vetme për mi i gdhimtës. Për mi i që asojna streset jetës, për mi i problemet që i kanë bo. Kjo është pak zgjidhje shumë finale për diçka që mundet nashta që është për një problem që është nashta shumë i zgjidhshëm. Për që ato çto biseda janë edhe çaq efektive se japin shumë perspektivë. Sidomos për persona që në bavaki nuk i kanë diskutuar çto problem me kërkon tjetër, as me familjar, as me shoqni. Edhe asnjëherë nuk e kanë ngu një perspektivë dikujt tjetër. Mundet me ndihmu që ata me kur të përfundojnë telefonatën me thonë, okay, nashta nëse provoj çto. Ajo më nimon. Veç më vjen me cek që na nuk ofrojna këshilla anaj sen, kjo prap do më thonë varet prej individit. Nuk i ofrojna na zgjidhje se na realisht nuk i njohim. Ajo një biseda që shkon zakonisht është gjysore 40 minuta, po gjysore shkojnë bisedat. Qatë sa kanë nevoj. Okay. Po prapa është snapshot i jetës të dikujna. Une muj me dal për shembull me dikon 10 herë, edhe prap nuk e një ashtu taman kush është ky personi e paramenon në një telefonat, edhe pse janë sane do më thonë shumë të sinqerta, shumë Intime? Urdhë? Intime, po. Prap adën është veç një pjesë e jetës që ati personit. Edhe përfundimisht çaj personi duhet me mi bo vendimet e veta. Na veç e facilitojmë qatë procesin une jam do më thonë që ne qysh muj me mëri deri te pika ku muj me punu në vete.
çka është qëllimi i bisedës? Do të thonë mja hek menjen prej aktit që bëdon me e bo, apo pak a shumë? Qëllimi i bisedës është që personi do të thonë me kërku metoda tjera të ndihmës. Shumica e njerëzve që ballafaqohen sot me probleme të shëndetit mendor kur nuk kanë shkuar në psikolog. Edhe na, nëse ata janë do të thonë të gatshëm, na e kena një listë psikologëve që e kena përgatit për linje dhe i thojnë, ok, a bën, nëse do në më shku shtu, i kena ndonë mbas çmimeve, mbas qyteteve, cilat do që i konvenon ma shumë atyne. I kena edhe shtëpia të shëndetit, po ato nuk i rekomandojnë as shkaku që nuk ka në farë kontrole aty, ka pas tepër shumë raste ku informatat e personit që ka shkuar ne janë shpërhap, edhe na nuk po dojna mu kon që ata që i thojna dikujt me shku atje, sepse nëse na thirr neve na i thojna shko aty, edhe ajo nuk ka sukses, ja thënë besimin komplet në këtë procesin e healing. Po do me thonë, shpesher ndodh që thirrën që s'kam provu kërka tjetër me gjithë ndihmë, ose kam provu, po s'jën kënë sukses shumë. Kështu që na qëllimi jonë është që mujtë mi drejtu këta në venet që mundën me marrë ndihmë afat gjate. Që është do me thonë our main goal. Për gjatë asaj, short term e kena për qëllim që personi qatë ditë mos me bo vetrasje. Edhe me bo plan që çka me bo nesër, çka me bo mas nesër, që me mujtë me ik prap do me thonë që jo me ik mendimeve, po mos me rezultua ajo në vepër. Gjithashtu mundën me na thirr prap neve, na jena do me thonë prap prej 9-ve deri 1, së shpejti dojna me bo prej 8-ve deri 2. Të mramjes... Pra prej 8 mramjes deri në 2 mramjes? Po, prej 20 deri në 02. Okay. Stash për stash jena prej 21 deri në 01, me influksin e vullnetarëve dojna me rrit orarin. Po do me thonë gjatë që asoj kohë, çdo ditë bile edhe në vitri jena konë aktiv, mundën me na thirr personat një herë, 2 herë, 3 herë që sa kanë nevojë, dhe so arrin të që ajo ndihma afat gjate. Edhe ndihma afat gjate gjithësisht duhet më konë një psikolog, se na nuk mundëm me bo phone therapy, ajo nuk funksionon, edhe nuk jena kompetent për çfarë. Okej. Deri stash në kështu veç pak më teknikisht, po sa thirrje mendon që janë konë? Thirrje ka pas shumë, bajegi shumë i kena pas sidomos në ditën e parë. Okay. Në fillim jena konë të punu veç me telefon, edhe për linja konë qaq jo stabile, so që kur thirk desa e konë të fol me dikon, kur thirke dikush tjetër të anal ke është më e keqja atë. E të mërshme. Po na ja u shpjegojshëm ashtu personave që po kena probleme teknike, just thirr prap. Edhe ka ndodhur për shembull mbrana një bisede, 8 herë mu nal telefoni, shkaku që 2 persona njëri tjetrin duke këputa. Qashtu. Qëtash nuk e kena mo qëtë problem, kena mujtë me kalu në kompjutera, sistemi është super stabil qëtash. Gjashëm e një par call center. Qashtu, është komplet një si call center. Po do më thonë, kjo kalzon volumin e thirrjeve që kena pas. Në fillim, të paktën ka pas shumë. Qëtash ka pak ma pak, shkaku që i ka dojnë njerëzë për menjës, nuk është që kena shumë në e farë bugjeti për marketing, kështu që po duhet mu konë selektiv në ku për shpenzojnë energjinë dhe parët tona, kështu që edhe ka ra pak numri i thirrjeve, po edhe njëtën kohë na po shpresojnë që ata që na thirrin shkojnë gjenë ndihmë afat gjatë edhe masi nuk na thirrin. Ndoshta arsyeja pse si u thirrin më është se ato masat veç kanë gjetë një zgjidhje, ajo është shpresa ime, është që kanë gjetë një zgjidhje edhe tash personat e ri që thirrin janë edhe që po i shfaqen problemet për herë të parë, dhe domethënë ka një ritëm të caktuar njerëzit që kanë nevojë ndihmë dhe gjejnë zgjidhje. Po. Edhe unë po shpresoj që atë fatkeqësisht ose fatmirësisht na nuk mundëm mi vërtetu që të sanë se shkaku që jena komplet anonim. Emrin nuk ja kena, numrin nuk e dina që kanë që na thirr, do më thonë gjithçka është e maskume. Po, do më thonë, po e kom vendos me besu që kanë gjetë ndihmë.
Po pa dash ta theja anonimitetin edhe privatësinë e këtyre bisedave, a mund na tregojsh kryesisht cilat janë edhe hallet kryesore të njerëzve që thirren? Fatkeqësisht nuk na do më thonë kolektivisht në linjë kena vendosur që mos mi përmend hallet e personave, jo veç për shkak të konfidencialitetit, po edhe kur e menon kështu nuk janë edhe çaq të rëndësishme me identifikuar cili është halli kryesor i një personit. Për marrë si shembull, pe identifikojna që 10% e vetvrasjeve ndodhin shkaku që një person u nda prej bashkëshortit tyne. Qa bujna na stash me qëtë informat, qysh na shërben neve kjo. Është nashta kuriozitet interesant, po nuk është që mundëm diçka me bu ma shumë në qëtë aspekt. Edhe shumë shpesh problemi në që informata e çon vëmendjen gabimisht prej shkakut kryesor pse dikush kërkon vetvrasje, që është mungesa përkrahjes në shoqëni, që është shkaku që nuk ka kërku ndihmë më herët, që është që ajo bara e stresi po bëti pa menaxhueshëm. Këto çka e ka qu deri që aty nuk është çaq e rëndësishme sa pse nuk ka mujt mu kthy prej qasajna, se këtë secili prej neve do më thonë përballojna strese të ndryshme. Une jom da prej kom dër prej lidhe, kom pas do më thonë të lifar probleme njetë. Besoj që Ermiri edhe Noli dytë ju keni pas do më thonë sfida njetë që i keni kalu, po diçka ja ka mundësu që ato sfida që i keni që me cilët jeni ballafaqu me i menaxhu. Edhe çajo është sani që po na intereson neve. Jo domosdoshmërisht çat ka pru ty çaty. Tash do më thonë po foli për sane që janë day to day life. Nuk po foli për diçka ma ekstreme siç janë përvojat e luftës, ajo është diçka do më thonë këtë tjetër, po them sane që na çdo person ballafaqohet me to. Për shembull, e humba punën ose la e dashura ose pash diçka të traumatike. Këto sende janë edhe që çdo kush eventualisht ballafaqohet. Nuk është sendi jashtëzakonshëm si për shembull isha pjesë janë viktime luftës, ose edhe pse në Kosovë është realitet, por nuk është realitet, nuk është pjesë e zakonshme e jetës, nuk është diçka që mund të pritet si normale. Qashtu, po edhe impakti është ndryshe. Besoj që e dini për PTSD, Post Traumatic Stress Disorder, kjo shkaktohet do më thonë prej qytyne përvojave të luftës. Më gjyshe em, kur i nin fishek zjarët, halo menon që ashtu ka ardhur Sërb me tenka. Edhe është shumë interesant se na si popull jena non-stop të fol për luftën, po shumë pak bëhet për çto simptomat e PTSD-s. Njëri prej sanave që përmena fishek zjarët, ashtu që shkaktojnë shumë discomfort personave që vujnë prej PTSD-s, është hala do më thonë diçka që bëhet të na, edhe që nuk vyet në pyetja nashta mirë shkon t'i largojna prej vendbanimeve të njerëzve. Veç po, do më thonë, nuk është pjesë e jetës të gjithkujna, fatmirësisht. Edhe ajo duhet mu trajtu në mënyrë tjetër prej këtyne problemeve që i kena jetësore, edhe pse impakti më të më konë i njëjtë, në sensin që ta ndikon kualitetin e jetës apo të qenë në mendime për vetvrasje ose në vetlendim. Kështu që dyat duhet me ju qasë ashtu me kanë i dorë. Edhe nështë ta kësha dalë pak edhe të kjo java e shëndetit mendor, edhe qysh i ka shku hera parë konë që e keni po vitin e kalumë, apo? Jo, viti i kalumë konë hera dytë. Herën e parë patëm bo, do më thonë qatë njëtë në ko para 3 vjetëve, që tash jena tu planifiku me bo edicionin e tretë, kena me dërgu që tash edhe pak një aplikim në komunë për fonde, po shpresoj që i marim se vështirë që mundëm me thirë dikon si gjovën prap
në event nëse s'kena përkraje financiare. Pra një pak kontekst për ndëgjuesin ndoshta do të ishte Po. mirë çka saktësisht është java e shëndetit mendor. Java e shëndetit mendor, tash do të thonë një 2 javë. Njëra është në bazë të kalendarit amerikan, tjetra është në bazë të kalendarit anglez. Na ne kemi këto anglez në chips, shkaku që unë kam ardhur i kom kryer studimet në Angli, tash du më kon kishë ma special. Po jo, ashtu na ka pëlqyer që koha e majit, bëhet në javën e s'po dia ke java e 3-a e 4-të, po i bën me 18 maj kam bëhet në çet vit. Na chipsi që kena vendos me festu javën e shëndetit mendor është nëpërmjet artit. Edhe eventi thirret artist terapi ose art therapy në anglisht. Ç'a bojnë ana aty është e promovojna artin si mjet terapeutik për shëndet mendor. Kena lexime të poezisë, kena koncert, kena pikturim, kena pas vitin e kaluar me fëmijë që kanë Down syndrome edhe autizëm. Edhe zakonisht e thirrim një speaker prej jashtit që u kon gjova prej The Art Dot. Edhe i kena do speakera si që janë psikolog kosovar për mujtë mja marrë dhe perspektivën e tyne për punës tyne që ata e bojnë edhe arti qysh ndihmon në çastin e problemeve që i kena në jetën e përditshme. Unë kisha thonë këgjaj suksesshëm që ky viti i kalum. Koncerti sidomos që u kon Termokes u kon shumë ashtu jëm kënaq me qysh ka dalë, kena pas performus fenomenal Edona Vatocin, Plator Gashin, grupin Nafaka e plot do tjerë. Edhe këgja kur një fara si local bands e sanë këgja shumë rini, kisha pas qef që edhe si vjetë më mua diçka e tillë. Po e shohim, po këshyrim stash këtë po varet prej përkrajes financiare. Po, normal. Kush i kam mbështet edicionet e kalume? Në edicionet e kalume kena pas një donator që u ka vendos më kon anonim, më kon kushti vetëm që e ka pas për fondet që na ka dhënë. Edhe që ato i kena shfrytzu, na kanë qëndru për edicionin e parë dhe dytë. Fatkeqësisht për tretin nuk kena mjaft fonde për me bo, për që ato janë advarën tash prej donacioneve edhe prej granteve që pena tu këshyr çfarë. Si kishte mundi inde vetë të japë donacion për shembull për këtë edicionin e tretë? E kena në chips në webfaqe është një buton i madh i kuq shkruan donate edhe aty i jepet ndel do më thonë llogaria jon bankare. Ana tregon veç pak chipsi çka është, është interesant po për ndëgjuesit tanë. Chipsi është qendra për informim dhe përmirësim social, chips për shkurt. Kur e patëm bu emrin e patëm zgjedh mas pari akronimin edhe mas ne e kena vogto. Jo, interesant më duke. Po me qëllim ideja u kon që me u kon diçka e këndshme për persona që ngojnë që nin për neve shkaku që do na bik pak këtu në organizatave që janë super serioze. Jo që na sjena do të thonë serioz, po kena qef me mujt me connect pak në një nivel ma esencial. Edhe na kryesisht mirëm me promovimin e shëndetit mendor, me aktivitetet që e bojnë të dishëm persona të ndryshme që a bën që është diçka që mu më vjen mu marr, edhe që është diçka që është okay për mujt me bisedu. Edhe gjithashtu mirëm me do më thonë aktivitete praktike që na mundëm mi bo projekte praktike për mujt me mi dhonë njerëzve mjetën me cilën actually minimu vetës. Tash për tash kena pas disa aktivitete promovuse, ma sukseshme dhe tash që është java shëndetit mendor, edhe i vetëmi aktivitet që kena në projekt që kena në moment që është do më thonë mjet, është linja jetës. Okay. Pra, java e shëndetit mendor dhe linja jetës janë projekte në kuadër të chipsit, apo? Po, qashtu. Linjën jetës me qëllim nuk e kena reklamu si projekti chipsit, shkako që kena dashur të më kohën diçka e sajna, nuk kena dashur me kriju konfuzion. Për shembull, më na thirrën chips tu menu që do thirrën linë.
Kështu që ajo është marketingu ketë për to është domethënë ndryshe, gjithçka është në vete. Po domethënë kushdo që jep parë për chipsin, rrjedhimisht jep parë për javën e shëndetit mendor, edhe gjithashtu edhe për linjën e jetës. Më falë, visi shak thy edhe njerë të linja njëtës, ashtu pse ja kin nisu se qka e u konë shtytja kryesore, a ki pas qështu statistika për sa ka vetvrasje në Kosovë se depresion? Arsyeja pse kam thonë me qel një linjë të tillë u konë shkaku që nuk ka pas statistika. Se kur jam konë në vit dytë në Angli, unë e kom kry experimental psychology, që është psikologji që fokusohet në hulumtime. Edhe background jam, do më thonë, nuk është diçka për klinike, anajsa unë jam kryesisht jam konë interesum për me bo hulumtime me statistika ndryshme, me nxerr dhana që ka muj me gjetë, edhe për vetvrasje kom pa që nuk ka najfar një sen shumë konkrete. I ki do dhana në polici, po ato nuk janë diçka, shumë pak ka, nuk janë t'i kallzon numrat e tentimeve dhe numrat e vetvrasjeve, nuk po jemi sigurt muaj ndajnë mashkull edhe femën, edhe that's it. Nuk din kur gjop me rreth backgroundit, është domethënë çka shumë super janë thata. Edhe bile këto nuk janë edhe gjithmonë reflektive ndaj realitetit, shkaku që qysh e dina na ekziston një tabu shumë e madhe në qetësen. Po i thënë vetvrasjeve aksidente ose kështu sende. Tash policia ka detyrë që kur të vdek një person me mujt me bo hetimin e tyne. Mirë po, ka super incentive personi për me mshef qetësen, shkaku që në bazë të fesë personi që bën vetvrasje nuk shkon në parajs. Edhe hoxha nuk i bën rritet fetare që i bën për personat që nuk kanë bo vetvrasje, edhe kjo natyrisht personat që janë fetar i tut shumë për çka nëse merr vesh hoxha që ka ndodhur, kështu që kanë shumë shtytje që mi mshef çdo sane. Masnej kjo është domethënë për vetvrasje, që prap më është edhe pak problem se kur të bën policia hetimin e tyre, ata mundën me rënë konkluzion që ka bo vetvrasje, deshtë nëzashtën këta me dalë qaj lajm. Po për tentimet paktën është shumë let me mshef. Edhe viktima nuk don me kallzu që ka bo tentim në vetvrasje. Shkon në spital, çka ka ndodhur, ka mërshit. Edhe është shumë problem. Aksident ose Qashtu. Edhe kjo nuk është vetëm në Kosovë, po gjithkanë botë është shumë problem me matë që të sanë. Po sa ma fuqishme do më thonë që është stigma, sa ma pak që folin njerëz haptas për që temë, qaq ma vështirë ka mu konë. Persona që folin do më thonë haptas për tentimet e tyne për vetvrasja, ata e thënë që të stigmën, e thënë që të stigmën. Jo që duhet që tash ashtu çdo person hajde po folim ashtu për tentimet tona, se kjo është domethënë prap sen personale dhe po kthejna në fillim këtë që kena fol për sa po dojna me ekspozuna vetën. Po për ata që janë të gatshëm është definitivisht një shtytje pozitive për personat që janë në qatë pikë. Po do më thonë unë kom këshyr për statistika se kom dosht nashta me bona e hulumtim me to, me këshyr qa po mungën. Kom pas që s'ka shumë e se në polici, thash garant ka në linë të na, edhe mas një pas që actually nuk ka linë të na. S'ka pas do më thonë kur? U kon linja e ndimës që ka egzistu prej 2005 dhe në 2008, pa e nuk u kon linë taman veç për vetvrasje, ajo kon për... Edhe na do më thonë nuk është që nëse na thirë dikush i thojnë ajo më falë nale se... S'po do me bo vetvrasje, ja më falë. Po mas shumë ti të specializum jena për qatë sen. Edhe normal, se na bërëm pak hajgare kënej, po veç më vynë me kjarësu që personat që njën që janë depresion, po që nuk njën që dojnë me bo vetvrasje, mundë lirisht më na thyrë se dhe ajo është prevention. Po. Po, u konë linja e ndimës ka egzistu për 2005 dhe në 2008, u konë menaxhume prej koapsit që u konë kjo asociacioni i studentave të psikologjisë në Kosovë.
Shumë prej tyre që jam takuar me ta mas një ma vonë kur kom dashur me bisedu për çish kanë bua ata, çka ka funksionu, çka s'ka funksionu. Edhe Je taku me ta, domethënë. Po, me plot prej tyre. Fatkeqësisht mas ne ata në 2008 e kanë shu. Edhe për atësht nuk ka pas molin të tillë në Kosovë. Edhe mu më ka ardhur një farë noti kur e kom marrë vesh se can. Sidomos në Angli e ki mas pari e ki Samaritant, po e ki edhe linja për çdo rajon. Ki linja që janë veç për natën nëse është të harass dikush. Adhen ki shumë sene specializume na diçka që mu më ka duk shumë bazike, nuk ka ekzistuar, më ka pak një farë nervoze. Kur jam kthy në Kosovë, më ka ra rastësisht me u marrë me një grup të rinjve që ka ndosh me u koncentruar një konkurs për Youth Initiatives me bo këtë ashtu ka një projekt. Qaj projekti ma i mirë mas një shkon në bej edhe merë financim edhe jam bo bashkë me ta edhe këta ashtu kem të bisedu ideja edhe unë edhe ash ide në linjes që unë veç më konë krytam të e blu që një vetë edhe këtë kanë thonë okej, shumë ide mirë ardhen hajde pe këshyrën pe bujna fatkeqësisht nuk na ka pëlqy që shkojke që ajo që shkojke përzgjedhja nuk u konë fort serioze diçka kështu që s'di cili për neve ka thonë hajde abdina të bojna vetë me mojo që shkojna marim grante dika tjetër kute që mundëm me anë s'do me thonë që kjo masi s'po funksionon me dushtu edhe që ajo konë qka e ka kriju qipsin linja e jetës një ditë mu bo është arsyeja do me thonë se ekziston qipsi fatkeqësisht për aty në antarëve në fillim që në konë kena me të veçun edhe një kolege po tash kena gjetë edhe shumë njerëz të tjerë që janë të interesuar me kontribu jo vetëm në linë po edhe në aktivitete tjera që kena. Edhe vazhdimisht jena të gatshëm me marrë edhe persona të tjerë as si vullnetar as si antar. Veç më na gjetë domethënë Facebook më na shkruaj edhe na i kena domethënë procedurat që mirë me çacan. Super. Çka a bëni edhe në sa tjetër e kom dy pyetje, po a bëni edhe sa tjera përveç linjës edhe çasoj javës shëndetit mendor? Që thash kena pas do aktivitete tjera promovuese. Kena pas Outrun Anxiety, kjo kon domethënë si java shëndetit mendor veç që kon me sport, po kjo nuk ka pas shumë sukses, shkaku që ka pas edhe 100 aktivitete tjera që janë bo, edhe na pak kena vënu me marketing, kështu që kena edhe na pak faj me për qatë event. U kon Support Don't Punish, kjo është kësi event që është ndërkombëtar gjithka në botë në shtete, edhe është për promovimin e metodave efektive për qysh mi qas përdoruesve të drogës. Do më thonë janë të folë për legislacion, çka actually works, jo veç hajde pe kapi për shtin burg. Kjo kon pak ma mirë, po shkaku që është shumë interesant. So ma tabu është përdorimi i drogës në Kosovë, so shëndeti me ndosh. Dhe është interesant. Krejt këtë tema kisha pas shef me diskutu nëse ke ko. Po një sende vrejta është që the support don't punish, do me thënë është për krah mos ndëshko. A bëhet fjalë këtu për teknika të rritjes të fëmijëve? Jo, kjo është do me thonë kryesisht për përdorues të drogave u kon, po më shumë mirë edhe për rritje të fëmijëve. Po desha të i kësaj tema se njerëzit janë shumë të pa vedishëm çfarë dëmi dhuna ndaj fëmijëve, pra rrahja e fëmijës, edhe një shpullë vetëm me çfarë dëmi tepër të madh shkakton, edhe tash për krejt ata që janë prind i kisha lutur edhe mos i rrehni fëmijët e juaj, edhe pavarësisht çka bojnë, edhe se dëmi që shkaktohet është jashtëzakonisht shumë më i madh se sa duket në shikim të parë. Qashtu, Dajako është short term solution për një problem që është shumë ashtu afatgjat. Vjen fëmija, thot i kom marrë dysh në kësi matematik, menon që me një shuplak ashtu e zgjidh një problem që ku me ditë ku e ka kësi
rojen, edhe çka bën në fakt me çacan është që okay, fëmia nesër mas nesër e rran, edhe nuk dën mi kallzu për problemet. Edhe përpos asoj sani më i keq që është aty është që mas një fëmia mëson gabimisht për prindit, okay, çështu po punoj ka. Edhe jo vetëm në familje, po edhe jashtë familjes mas një e përdor dhunën për mjë qost. A dhe në dyqysh, qa që është problem, qa që është kësi gabim me përdor dhunë, so që mund është me folë 1 orë, 2 orë për qëtë punë. Gjithashtu, njëjtë insani ja u thëmë edhe personave që adhe ndalën edhe thojmë ka re, baba, po në qysa mirë kom dalë. S'ke dalë as mirë sa me ndonë. Po, a për një po mënën që a je i sigurt, a fol shlirë me persona tjera, ka senet që mon në veti qysh i balafaqën problemet, a je qaq introspektiv, që mon është në fakt me thonë që ki dalë perfekt, është shumë këse ka abdin pasoja që i nin kur t'i bën 60 vjetë njëri. Kështu që po, as fëmit, as personat që marrin substanca narkotike nuk është mirë me dhuna në përgjithësi nuk është shumë efektive. Është jashtëzakonisht e dobët. Diçysh gjithë më ka dukë shkisen nonsens, abden. Është fakti me droga që shteti është si prind, e lumë rolin e prindit, edhe adin, ti bune, një farë mënyrë droga është ti vetë si ti bo keq, abden. Ti, përveç nëse je dealer, edhe mane je ty i jap tjerëve, po në most cases është dëmë thonë ti e merë për një knatësi tonën, adin, e mane ajo, jo në shumicën, po në plot raste mundet me të shu edhe në varsi edhe në plot sanë tjera, që di edhe në vetë, po më ka dok prapë në sens që dyshysh shumë infantile, ti pe infantilizon njerin, që dhe me shtetit i duhet me të asi. E ka shtetet si Portugalia, për shembull, ose Çekia, më doket, që thjesht i kanë legalizu krejt. Edhe është i funksionu super, se është një vetdije. Në Portugali veç më vjen me të korrigju, nuk i kanë legalizu, po i kanë dekriminalizu. Edhe dallimi këtu është shumë kyç, sepse legalizim i bjen në Amerikë për shembull, çysha ka nisë tash më legalizu marijuana. Mi bjen që dikush mundet me marrë me rrit edhe me shit. Dekriminalizim i bjen që nuk mundet me dikush me rrit edhe me shit, po përdorusin nëse nxojnë, ai nuk kanë dënim, ose dënimi është diçka shumë i vogël. Edhe une me dekriminalizim pajtona të substancave të rana. Edhe ka pas dhe më thonë shumë sukses edhe në Portugali që përmene. Tash, senet leta si që janë marijuana ashtu nuk ka... Nuk ka bazë logjike, më duket pse më bo e ndaluar. Nuk ka vdekje që u shkaktu prej përdorimit shumë të marijuanës. Kështu që nëse marijuana du të më ndalu edhe alkoholi du të më ndalu. Nëse hina me qatë logjik. Mirë po, nuk është edhe që duhet me i dekriminalizu ose me legalizu këtë edhe bëni çka doni tash. Është shumë e rëndësishme mu koni informuar njëri. Njëjtë, do më thonë, pra po kthejna te krahasimi me alkool, njëri qysh bëhet i varën prej alkoolit, bëhet i varën edhe prej marijuanës. Kështu që shumë e rëndësishme që na, do më thonë, mos me provu mi ndëshku këta persona, sepse këta pëbojnë, do më thonë, trupit në tëne dhe kanë autonominë në tëne, po njëjtë në kohë është mirë mi informu edhe mi dhanë rrugdalje për varsi. Nuk është qëllimi do me thonë që me kriju një rrugë të letë për mujtë me marrë dikush heroin. Po është qëllimi që kur ndodhë qaj sen, me mujtë me ofru ndim që me mujtë personi ka dole me u largu prej sajna. Po, është pavarësisht për argumentet moral për drogën, duhet të bëhet këtu argumente pragmatike, i cili është se kur dikush merr heroina, është më mirë me gjujt në rrugë apo me e marrë në një sistem mjekësor edhe me e shëru në mbikëqyrjet e mjekëve, ose thjesht ai të rrotullohet në për qytet derisa e gjen në një send shumë i keq. Edhe argumenti moral është, unë kisha thonë që du të mi ndimu personit. Edhe për argumentin pragmatik, po, normal, çdo qytetar i shëndosh, ashtu sjell dobi shoqënisë. Në venet që kanë, do më thonë, shëndetësinë ma të avancume, ka edhe shkepje të pasurisë ma të barabartë.
Në Amerikë që është lëmë shëndetësia, është kësi parja është këtë më të naltë, njerëzit poshtë janë ashtu duhet me punu prej rrogës në rrogë. Kështu që është mirë, unë jam shumë pro socializimit të shëndetësisë dhe të shumë aspekteve tjera të jetesës. Kështu që po, menoj që edhe vërtetohet vazhdimisht nëpërmjet Portugalisë, Çekisë dhe veneve tjera, që metoda ma e mirë, ma efektive, është gjithmonë me azgat dorën edhe me i dhonë ndim personit. Burgu nuk është ndim, veç të jemi të qartë për ta. Burgu bile nëse zgaboj e keni folë edhe me Ronin njëre në podcast që shkon njëri në burg edhe mëson do më thonë kjo është problem shumë i madh në vende ku ka banda të mëdha të krimit, është se hynë në burg edhe bëhet antar i ekstremizmit ose i bandave racore ose ku të diçka. Po, ka hulumtime në Amerikë që kanë bërë për dallimin ndërmjet community service, që është do më thonë ti dënohesh, po dënimin e ki që dush më shku me pasru rrugët për në një javë diçka. Edhe burgut. Koha njëjtë, kjo krimi i njëjtë, i kanë marrë disa persona që kanë kalu si cena dhe kanë pasur që ata që bojnë community service janë shumë ma pak, i kanë shumë gjasat ma tullta për më hi prapë në burg. Personi që hin një në burg, gjasat i ka jashtëzakonisht nalta për në mujtë me hi prapë në burg. Që kallëzën që kjo është që burgu nuk është shumë mjet efektiv për rehabilitim. Nuk është që gjithkush meriton në rehabilitim, dhe nuk është që çdo krim mund është me i dhonë community service, po definitivisht sana si marijuana, si përdorimi i drogës, domethënë, edhe këtu në krime që janë më të lehta, shumë ma mirë është me i ndëshku në një farë mënyrë tu i dhonë punë. Del fshije qytetin, edhe neve na shërben ma shumë. Adem, seriozisht. Po. Pse ashtu bëllen ato anku për ndotje, bëllen ato anku për kësi papastërti të ambientit. Këne i kena njerës që rinë kot në burg. Qashtu, pse mos me i angazhu për me bo diçka të mirë. Edhe ata njën ma mirë për vetën masne kur jënë do më thonë të kry punë që i shërben ndikujna. Masne në Angli edhe në plot vene tjera ka edhe programe në përburgje që bojnë për ku vjen një psikolog edhe fol me ta për mujtë me përvu me i rehabilitu. Edhe unë në fakt kur kom punu në Angli si vullnetar në organizatën Lifeline, më ka ra mu marrë me persona që kanë qenë burg edhe stash po tentojnë me hi prapë në shoqni. Edhe është shumë problematike për ta, sepse mas pari ti kur shkon në burg ty ajo të met për të njëtën. Ti punë e ki shumë problem me gjithë. E le mo me funksionu që tash në shoqni. Po këtu në Kosovë nuk është aq aktuale, po në perëndim çdo punë që hyn ta kontrollojnë, ai ke criminal record, domethënë ai kriminal. Se edhe në këtë mënyrë ti ndëshkohesh dy fish, për shkak se ke kalu burgun që e ke kalu, po në të njëjtën kohë edhe bllokohesh për shumicës të punëve të klasës të mesme të lartë. Edhe krejt çka mbetet për ty është pastrimi rrugëve ose punë të cilat nuk janë efektive për rritjen e një familjes ose për zhvillimin e një njeriu. Po, fatkeqësisht se ato janë punë që duhen mu bë, edhe është shumë keq që një person nuk mundet me kry ato punë dhe me e përkra familjen e vet. Po, definitivisht dikush që sapo ka dal prej burgut e ka shumë ma problem. Do më thonë, shumë mirë e the, ai ndëshkimin e ka kry. Kohën që ka pas me e ka bo. Po tash, qysh me muri integru në shoqni. E që është një pyetje që na duhet me ja bo vetës, nesër kur votojna për politikan. Nuk e di që tash qeveria qysh e ka planin për mjuqast burgosëve, po shpresoj që janë ma progresiv. Po edhe nesër se po folim tash me njerë sa vendosja është më dhënë Albin Kurti është konfirmu si kryeministër edhe tash sot është dita e parë e tij në punë. Mendja të shkon se vendosja janë më të vetëdijshëm se
si është burgu edhe kanë simpati më shumë ndaj të burgosurve, Po. ama nuk i dihet. Nuk kam dëgjuar as unë kur gjë as politikat e tyre, as idejat e tyre, pra të shohim. Unë po vendosim me qenë me shpresë, po si gjithçka, njetë jam mësu që du të më konë pak skeptik njëri. Po e këshyrëm, ashtu unë bash po kom qef me po çka ka bot. Edhe po shpresoj që merr kohë mirë. Gjithçysh. Kështu një pyetje veç pak interesante veç. Çka ke studiu tamam? Do me thonë, experimental psychology është psikologji që ato sanet njëta i mësojna si psikologji bazike, po spini, fokusi i sajna është në hulumtime, në krimin e hulumtimeve, dallimin çka e bën një hulumtim të keq, çka e bën një hulumtim të mirë. Shumë kom pas raste kur na kanë dhënë domethënë materiale për me lexuar dhe na kanë bëu ashtu gjë gabimet. Që kanë shumë fascinuese me kalu që në qatë sen. Edhe fokusi do me thonë i qasojna, i qëllimi i qasojna u kënë që unë nesër mas nesër me mujtë me i kriju hulumtimet e mija. Edhe mu specializu do me thonë qëfar do fushë që kom qef, se unë menoj që dikush një shkencëtar që don që din me kriju do me thonë me kërku diçka të re, din edhe me punu me çato mjete që i ka. Kështu që nëse i kisha pas interesimin, kisha mujtë edhe me hika psikologjia klinike, fatkeqësisht nuk është që më ka tërhek shumë. Nuk menoj që jam njeri që është i aftë për mu ule dhe me majtë seansa me persona, për që ato edhe unë nuk punoj si vullnetar në linjë, e kry rolin e supervizorit që është domethënë që i rinë mi kry vullnetarit që ka po folë, për kështu nuk menoj që është punë që kisha mujtu në me bu. Jëm ma shumë i interesum ka aspekti kriminologjisë e qëtë në sanave, po këshyrim qysh po shkën që e puna se që sa e kom shtu masterin, po do me thonë ka hapsin ku muj me apliku që ato që i di. Pse të intereson kriminologji? Për arsyen që nuk ka, është kësi sen shumë, është pak interesant, është ndryshëm mjë qasë problemit të vetvrasjes, depresionit edhe të ankthit prej qasaj pikpamjes. Prej me pa do me thonë personin që e lëndon vetën si viktim, edhe me pa do me thonë që ka qyde që atë. Ka shumë raste ku është viktimi dy fisht, edhe i vetës edhe i dikuj tjetër. Për shembull, persona që në familje të në prindi i re, që e diskutu me dhe ma herët që jo që bile përveç që s'është efektive edhe mundet me qunë dëm. Edhe po më duket se në Kosovë gjithkush i qaset prej një perspektive klinike edhe po kam shumë qeft me mujt pak me i him prej një mënyre tjetër, me pa qysh mujën e ma apliku që atësan në Kosovë për mujt me i përmirësu do me thonë qysh i qasem na personave që kanë probleme të shëndetit mendor, po jo veç do me thonë na, po edhe personat që i shërbejnë komunitetit, policët, njerës nësi doktorat, personat në ambulanca, e tjerë. A do me thonë është diçka që mundet me gjithë përdorim në të natë që nuk besoj që ka pas dhe ishtash. Interesant, që tash janë njësa me lezu, jam të ju bu një trip shumë weird, ashtu vishim të i marrë libra në dhomë që apo kam ashtu edhe vish specialin, a i ka kënë në valla, pëtin që e ka ashtu thët 20 libra jam të i lezu at one time, ashtu. Paralel. Okay. Ke mora këtë Outliers Malcolm Gladwell i ka një seri qështu, po ashtu ke shumë interesant një listim i sanëve që thëj ke njerës të sukses shumë adin, edhe prej fushave të ndryshme, edhe ke diçka sportista,
biznesmena, artista, edhe e fundit ke master criminals, a din është edhe ma kujtoj edhe një libër tjetër që e pata lezu, ku njoni është kështu genius level njeri, person, edhe është kriminal. Edhe këtë libri është që është një tjetër polic detektiv genius non-stop provon me kap. Edhe këtë libri është një spiral në qëta. Po pjesa që më batlon shumë për shtypja kur ja bën ky kriminali, unë nëse kisha dasht nëse kisha dasht më konë mjek, e kisha cure cancer, abden. Nëse kisha dasht më konë arkitekt, kisha bo zi që e thënë, po asnjëra pse aty nëse më ka atraktu, abden, këm dasht më konë kriminal, kështu mastermind, abden. Po. E më doke që ka diçka aty në shtati, njerëz i josh, i thirë, i ngreh që jeta në hije ose në jashtë ligjit, adhen për arsye të ndryshme, po dhe në dhe shëshnia në herë më konë too much, adhen, është me t'i qitë shumë regula, shumë sane, shumë me të shtin në kutia, dhe mos me të lonë me marë fry me pas individualitet, liri e tjerë. Njëri jetën që është me costs edhe me benefits, zakonisht. Këto do më thonë nuk janë asë që unë e peqes në tabel edhe pi analizoj çdo veprim, po është sen që në ndodhë neve në background. Edhe nëse dikush mundet me vjedh diçka, po edhe dënim nuk ka, më shumë keq me thonë, abden, po shumica e njerëzve e kishin bërë. se është do më thonë thjesht edhe normal abden nëse din që se tu i shkaktu shumë ndam ndaj kujna tjetër. Edhe ka hulumtime që vërtetojnë që të sen, që nëse dënim nuk menojnë ana që nuk ka, jena shumë ma likely për me bo krime. Kështu që është një. Po në ndy ka edhe jeta që i shtyn njerëzit thjesht në qatë sen. Po. Unë nëse s'muj familjen tem kom dal pi burgut, s'muj familjen tem e përkra, ma shumë kom gjasa me pru me vjedh, se sa me punu një punë aty këtu. Se benefiti është, cost është që unë prapë hiq aty në burg, benefiti është që unë për familjen tam familje jeton, po. Qashtu, edhe adin dyshysh kur e shtërën që se mënyre ku mos me dojnë njeri me vjedh. Shumë seriozisht. Po nëse ti ja mbyll një njeriu të çdo derë përveç krimit, ai do normal e merr derë. Qashtu. Kështu që po, nuk kom pas rast me po hulumtime që thonë që ka njerëz që adhe në shkojnë në krim se veçitesht ja u thënë, edhe pse ndodhë dhe ajo, abden normal njerëzit ka tulifar motive ndryshme, po veç nuk është e shpesht. Të paktën shumica e kriminalve janë zakonisht motivum ja prej ideologjisë, ja prej, do më thonë po folim kësi për terrorizëm për shembull. Po, ja prej rrethonave që e kanë. Interesit ose. Po, do më thonë që ajo qysh me mbrojt vetën. Edhe mas në jënë edhe këta kriminalat at the top, ku prap që ajo njëta logjik punon, unë muj mi 10 miliona edhe kush ka më shtim në burg. Kështu që është gjithmonë që ajo nëse unë e bëj që të benefiti është që kaq, edhe çmimi që me paguaj është tepër i vogël. Kështu që ma shumë unë të paktën ma shumë që në qatë mënyrë shoh. E çka kishe dashur, se po më ne shumë herët me ditë, po çka të kishe interesu me studiu, se çfarë lloj studimesh me bëu, se çka kishe dashur me nxjerr, me find out. Shumë sene. Qëtash për qëtash sene që kam kall ma shumë të është u bën, dhe më thonë 2008 një hulumtim, për sa ka personat që kanë simptome të depresionit, PTSD-s, apo mendime për vetvrasje. Edhe që atërë, do më thonë, nuk kënë taman pavarësia, janë kënë dikun 60% personave që i kanë marrë në hulumtim, që i kanë pas njënë one or the other. Në Kosovë. Pra mbi gjysma e popullatës në fakt kanë probleme mendore. Ma shumë se gjysma e popullatës. Po adin kjo shpjegon shumë. kjo kon me njëre mas luftës edhe shumë kon, do më thonë, mu tepër më ka fascinu që nuk u bërë shumë sa një madhë që kjo. Edhe unë që kisha pas qef është me bëtë që atë njëtin hulumtim që tash, me po që shka ndryshu që sen nëse ka pas ndryshim të dukshëm.
Çaja është ashtu diçka që unë natën ashtu kur të flaj më kujtohet çka kisha pasur në procedurin tim. Por kjo puna e depresionit është interesante është se nuk di njerëzit të ta dallojnë depresionin prej problemeve normale dhe prej stresit normale. Dash si mundet një njeri ta shohë që edhe në depresion kam. Nuk është veç thjesht diçka që jam i shqetësuar, po me vërtet është diçka kronike ose afatgjate. Okej, sani më i mirë që mund dikush me bëj tash nëse është menu për vete është një mjet online, thirrët I Fight Depression. Kjo u bë prej Aleancës Evropiane kundër depresionit edhe ka një verzion shqip në çaj epi. Edhe aty i ki, domethënë, këtë informatat për simptomet e depresionit, edhe ki edhe një farë mjetet që ti mundesh me përdor aty për me këshyr cilat i plotson kur angon ti aty. Unë nuk jam shumë fans i diagnostifikimit, po nëse çaj diagnostifikim të shtyn ty me shku me kërku ndihmë Profesionale. Graj. Çaj është domethënë sa një më mirë se çka do të folim këne është abdin ka me mungu na informat. Por ndryshe në pika të shkurta një person që vun për depresionit mundet me pas çrregullim të apetitit, dikush han shumë, dikush han pak. Unë e di që vetë kur kom pas probleme me ankth dhe me depresion nuk hajsha gati san. Problem me gjumë. Këta kanë probleme me uqu pe i krevetit zakonisht. Pat lënë përshtypjet që një profesor gjerman që kena marrë për trajnim në të vullnetarëve në lind na pat thonë që sa një më i mirë që mundet me bu një person që ka depresion është veç në natë me najtë qutë të natën. Edhe thëke ashtu, ajo pagjumësia i andresh, e ka po ashtu me pacientat e tij, pagjumësia i andresh disponimin që të përsh aty. Sa një majkes që mundet me bu është me flajt ashtu shumë gjatë. Së mundet me flajt abde një bën 12 orë gjumë ajo e shkatron këtë. Mas nej është ajo largimi prej sanave që i kanë sjell kënaqësi më herët. Një person do më thonë që unë pej depresionit nuk rol ka hobi në sen, ose që ato që i ka i bën ashtu se i kanë me të shprehi, jo që i sjell kënaqësi. Po çto simptome për shpjegoj kanë çat 60% shpum doket. Po, çfarë? Të Kosovës. Është interesant, krejt këto edhin çdo person më duket mundet i dalloje herët avon se më kujtohet para 2 vjetëve në të njëjtën kohë krejt këto. Flesha pa rregull, hajsha shumë ose hajsha pak, edhe veç pun edhe mandej mbas një kohë mbledhet. Edhe mandej çdo më duket është send shumë i zakonshëm edhe është diçka që nuk ka më duket zgjidhje farmaceutike ka shletë. Edhe kur problemi është që s'po flen mirë, zgjidhja është të flesh mirë, jo të marrësh në një farë Red Bulli ose diçka pa lidhje. Po në çet rast domethënë për arsye pse s'po flen mirë është shkaku i depresionit, jo the other way around. Mundet të jetë edhe ajo ashtu. Mundet, po ajo është mas në insomni edhe ajo është tjetër sen, ajo ka trajtim. Po është interesant se kam pas edhe vetë për përvojës personale po foli edhe për rrethit që kam pas se nga donjëherë njëra shkakton tjetrën. Po. Se rrin gjithë natën lum video loja edhe mandej flen në mënyrë të parregullt, han në mënyrë të parregullt edhe mandej kjo i shkakton simptomet. Edhe zgjidhja në fakt është të flesh me zor në kohë të dur, të qosh në kohë të dur, të pastrojsh veten me zor edhe mandej mbas një kohë kalon. Ose aktiviteti fizik më duket është zgjidhja më ideale për këtë është të shkosh në fitness, të çosh pesha ose të vrapojsh. Për shumë njerëz kjo është një zgjidhje menjëhershme për problemin e depresionit. Po, tash ti për çka folës tash është për një depresion që është pak më i lehtë. Që është diçka që ndoshta ashtu një pjesë bajë e madhe popullatës të paktën një të përjetën. Edhe ka nivele të ndryshme të depresionit deri te depresioni kronik. Që është ajo që domethënë kur e ki depresionin kronik, çaja ta prish ty gjumin. Atë kjo i lehtë, kjo të shkakton shoku i rrethonave, nuk kem të flajt mirë, nuk kem i kënaqur me punën që kam, po mas një kur i ndreq ato sana ajo edhe ai problem largohet. A kjo kronik është diçka që është domethënë e rënë edhe që edhe ti nëse provon me ndreq punën e gjumit, nuk është që domosdoshmërisht ka me ta kalu. Pra ekziston një shkak fundamental. Po.
që nuk është i zgjidhshëm me stil të jetës, me rregullim stil të jetës. Po, kjo varet tash hulumtimet që ka kallzojnë është që shumicën e kohës qaj depresioni që është diagnosable si kronik ose si diçka pak më aron, jo si kjo momentale, është ka tendenca biologjike. Pra i prek personat a kanë të jetu në varfëni, a kanë në kulmin e jetës tëne. Kjo është domethënë shkaktari që del. Mas në ki sene sociale që janë faktor të riskut. Kështu që dikush biologjikisht e ka predispozitën për qatë sen. Nëse unë jam mas në të jetu në një jetë shumë stresuese, unë kam gjasat nota që më shfaqet, përderisa dikush tjetër është pak ma rezilient ndaj qasojna. Kërkush nuk është imun, si pate predispozita biologjike, gjithkon mundot me kap, varet dikush ka më shumë. Po, veç dikush ka më shumë, dikush ka më pak. Edhe dikush jeton në rrethana më trona, dikush jeton në rrethana më favorshme. Domethënë dikush si çot çdo ditë shkon punë, i ka punë të keq me familjen e vet, i ka punë të keq me shoqëninë e vet. Nuk fol me kërkon, ja nis çaj stresi me hangër për imrana, edhe kjo natyrisht mas ne bjen në depresion, edhe i shfaqet që ajo, edhe kur shfaqet, ti ndreq mas ne që ato rrethonat e tua, po ajo prap të met që ajo ndjenja e depresionit. Fatkeqësisht, në çdo raste, vetmet metoda për me u marrë me të është me kërku ndihmë profesionale, që janë psikologu edhe psikiatri. Une i sugjeroj njerëzit zakonisht mas pari me shku te psikologu, jo që s'kom besim te psikiatrat, po se menoj që du të më konë një farë shkolla, ashtu që dushti më marë. Pra intervenimi i psikologut është më i lehtë të themi se sa i psikiatrit? Po, se psikiatri punën e kam me të përshkru barna, derisa psikologu e ka qëllim me të bu psikoterapi. Edhe mas efektive është kur që të dyja përdorën ashtu së bashku. Mirë po, e dina në Kosovë nuk mundet gjithkush me afford me shku me marë barna, edhe për që aty në barnave me marë gjithë të hanë një tablet sa të më konë shumë të shrajta. Psikoterapia është pak ma e lirë. Kështu që unë edhe shkaqe ekonomike i thëmë ashtu, shkoni provoni të psikologu nëse shet që s'po ka përparem, është njeri parë që kam ja sugjeru një psikiatër për me punu me të. Edhe mas një krijohet ky bashkëpunimi ndër me psikologët edhe psikiatrit, edhe që ajo ka gjasat më të nalta për me pas sukses. Kur këta dy domethënë punojnë bashkë për mujt me ndihmu pacientit që ka ardhur. Edhe kur pacienti i njeh, mëse shumë shpesh shkojnë ashtu edhe te psikologu dhe kallzojm çfarë bëu. Po nuk është ashtu, duhet me punu me veten njëri. Edhe psikologu i jep domethënë për shembull ushtrime, unë kur jam kon më ka dhënë breathing exercises për me ushtru teknika të meditimit. Edhe unë nëse që ato nuk e kisha bu, unë halose të kësaj dite isha kon të pas panic attacks. Po do me thonë është një punë e dyanshme. Psikologët ngon në jep terapin që menën që ka mas shumë të sukses, po edhe dush mi përcjellë ato sene. Kur shkon te doktori të jep hapa, për çka do, jo vetëm për te psikologu, po edhe ashtu je infektuar në san, shkon i kallzon që shtoj kam infeksion, ato të merret çet antibiotik çdo 2 ditë, nëse se merr, atëherë s'ki çamu çudit që s'po ka efekt. Po. Kështu që e njëjta logjikë është edhe këtu. Pra, ekziston një farë efekti i cili arrihet nëpërmjet e barnave, edhe ka disa persona që ashtu si dhe ti, depresioni është problem i biologjik edhe kimik në trupin e tyre, jo për shkak të rrethanave të tyre. Për këta persona një hap i kishte pas efekt shumë të madhe dhe për të me rregullu edhe metabolizmin ose biologjinë e tyre të brendshme. Tash, une në një sen që zakonisht njerëzit e bojnë është sikur thonë që është diçka biologjike, menojnë që edhe domosdoshmërisht ka zgjidhje biologjike. Kështu që mundet një person me pas depresion që është domethënë komplet këtë kauza është biologjike, nuk ka kur gjë të bëjë me rrethonat. Po kur shkon në psikoterapi ka sukses në çata. Kështu që nuk është e thonun
që veç masi është biologjike duhet me marrë hapa. Po edhe kundërta vlen. Veç masi është ashtu rrethonave, do të thonë që psikoterapia ka gjithçysh sukses. Për që ato hulumtimet po kallëzojnë që kur këto dyja përdoren në koordinim me njëra tjetrën, që atëherë është gjasa më e najtë për pacientin me ju përmirësu kualiteti i jetës. Hapat gjithsesi kanë efekt. Edhe për ata që dëgjojnë edhe që janë me hapa shtash, të lutna mos i leni. Në ato, nëse jeni të menu për milion, duhen më bo në koordinim me psikiatrin që ju ka dhënë. Kam vrejtu në rrethin tim njerëzit që kanë qenë të varur, se duhet të folim edhe për këta, se këto hapat nuk janë sendet leta, nuk janë si aspirina, po janë sendet që kanë probabilitet shumë të lartë për të kriju vartësi edhe efekte shumë të rënda anësore. Edhe e kam vrejtu në një person, mirë jam tash edhe kanë marrë Xanaxa, edhe mandej e kanë lënë, edhe mandej shumë stres edhe efekte anësore të këqija ka lënë ajo shkëputja e këtyre hapave. Edhe më duket kjo është që po do të thonë është që veç në kuadër të psikiatrit munden këto hapa të rallohen edhe të eliminohen. Po, tash është një problem në depresion, se nisan do më thonë që nuk e din shumica personave është që depresioni nuk është që veç ta shkatron disponimin, po edhe motivin ta hup. Edhe hapat shumë shpesh që ka bojnë është që ja nisin me ta kthy motivin edhe disponimin, po sa një parë që kthehet është motivi. Kështu që kur ti lënë që ato hapat, i ki do persona që janë shumë highly motivated, po jashtëzakonisht në depresion. Edhe ajo për që ato njëri për grupe matnojta që bojnë vetvrasje janë bashkë ta persona që i lojnë hapat në mënyrë të prerë. Po, që ashtu që veçtojnë abdin s'po marmo. Edhe për që të duhet më bu kjo në koordinim me psikiatrin. Njëtë dhe marja atyne duhet më bu në koordinim me psikiatrin. Në Kosovë, fatkeqësisht, e kena një farë tregu tepër të lirë për hapa, edhe për që të sanë të paktën kom shumë shpresë që qeveria ere ka me regullu. Do me thonë, pak me këqit, sa mundën njerës me shku me marë barna, pa pas. Po, unë sot mund të shkoj në barnatore të kërkoj qetësues shumë të rëndë dhe ai as dy veç më jep pa problem. Çashtu. Edhe unë jam typ pi hapa antidepresion edhe i mora pa reseta. Një vend ta lypin, një vend sa lypin. Like çashtu, kjo është shumë problem. Se këto do të thonë nëse marrin mirën në mënyrë të parregullt edhe mirën në sasia më të lartë se çaj ka dhënë psikiatri, këtu mundën me shkaktuar varësi shumë problematike. Edhe nuk po dojna na më bëj tash si Amerika, që janë të kalu opioid crisis që s'di so vite, njerëzit ashtu tu marr painkillers matron, shkakuj që tregu është qaq ashtu i hapën për ta. Ambien e këto hapat abdin që qetësus ashtu në Amerikë janë shumë lehtë për me si bombona. Nuk po dojna na me u bo që ashtu se është shumë e ndëmshme për personin e... Po edhe për shoqërinë, imagjinon një qytet krejt i varur prej qetësuesve. Çfarë jetë ka aty, edhe fëmijët që në atë ambient ku rriten, edhe mundesh ta shohësh në sytë e njerëzve që edhe një njeri që është rrit në ashtu ambiente edhe është shumë çuditshëm. Po fakti e kundërta e kësaj është se nëse shumë lehtë për mi marr këto hapat është se i marrin njerëzit pa recept, edhe i marrin me vetë diagnostifikim, edhe i marrin edhe për abuzim edhe për arktim nganjëherë. Po. Edhe për që është edhe shumë ironike se në që përmena arktimin na do më thonë kena ligje shumë trona për përdorus në marihuanës, po këneti më nëshme shku me marë antidepresant pa kur farë probleme. Edhe kjo është ashtu mas pari hipokrizi shoqnore e jona, po edhe njëtën ko është shumë sa një dëmshëm. Se pra po këthena që përmena punën e dekriminalizimit aty. Do më thonë që të jënë mësane legale, ti më nëshme shku edhe me marë antidepresant pa kur farë probleme. Po mas ne ajo çfarë pasojë ti lën ty kur nuk peki barë minimumin e mbikëqyrës që nevojitet. Që po bëhet në plot vende tjera në Evropë për këtë drogat, jo vetëm domethënë
për antidepresant edhe për marijuan. Po, edhe kemoterapi mundesh të blesh. Po. Po, Qartë, a bon të lutem do kemoterapi, po. Po. Nona jam ka pas kancer në gjie dhe u dosh me kalu nëpërmjet kemoterapisë dhe më kujtohet procedurat për me ble kemoterapi. Nuk janë ashtu, ka do vene shumë shedi ku mundesh me ble kemoterapi për malir, që nuk është e rregulluar ashtu hiç në në Kosovë tëna. Pak është problem. Mjekësia tëna definitivisht ka dal pak pidore. edhe për që ato jem qkaq hopeful për qeverinë e re që mujtë mi shti pak në rand në qëto sane. Edhe jem ashtu po shpresoj se është shumë e nevojshme në Kosovë që mujtë me ik pak pistina Wild Westit që u bok ne edhe mu bo pak ma si në bëje. Po, bash. Ama që ke puna e tregut nën tokës të kemoterapive sane, ashtu po më lidhët me një kod të Konfucit, zi që thonë që, Confucius, edhe ashtu i kështë thonë, njeri i smut e ka veç një problem, njeri i shnosh i ka 1000. Edhe, më falë, jo problem po kësi dëshirë, desire, do më thonë, kur je i smut do veç mu shnosh, kur që tjetër s'ka, kur je i shnosh mani, po du edhe këta. E dëshysh, po du me lidhë që është shumë rëndësishëm dating, kuptimin që ti jenë gjanje me bo qka do, nëse sidomos të na që s'kam pare, dikush ta ofron ma lirë, po fakit për marës atë, Po, adin qysh është kësi, është krizë vete krijume. A din që sta shëkena, edhe që kjo është gjithashtu shumë sen banale, që sta shëkena një pajisje në QKUK për analizën e gjakut të fëmijëve që kanë leukemi, edhe kjo që 7 vjet nuk është në përdorim. A din është kësi ta vlën trunin që kësan. është tunajt që aty. Bukvalisht është tunajt. Stafi u trajnu, ka pas njerëz domethënë që kanë ditë çish me përdor. Këto kemikalet për me shfrytzu janë aty. Bile që tash nëse nuk shfrytzohet çet vet, kam i kalu afati kemikalet dhe do të prap me i ble. Veç është tunajt në QKUK. Edhe adhen është kësi është e tmerrshme, po është domethënë e vetë krijume. Nuk është që si pikena mjetet për mu marr me çto sene, po vet ashtu kërkush nuk u marr me shëndetësi që shu dasht. Edhe me linjën e jetës unë vetë kom pas probleme kur kom shku te Ministria e Shëndetësisë, kena kërku ndihmë për domethënë nuk kena lyp pare, nuk kena lyp se kum di çfarë për kraje, veç kena kërku që me na dhon një letër ku e nënshkruan prej ministrit Uran Ismailit që linja e jetës, domethënë një linjë telefonike për parandalim të vrasjes është në planin domethënë është në përputhje me planin e shëndetësisë në Kosovë. Kjo na ka vyt sepse na kena dashur me shku me marr grant prej një organizate europiane për me themelu linjën. Edhe që ky sen nuk u bë. Edhe une do më thonë, çdo ditë kom pas, më kujtohet hala kom pas alarm, çdo ditë më ngjas kursiona, mi thirr këto asistentët që kanë pas kontakt me mu, non stop janë do fal probleme shumë banale, jo kanë shku në trajnime çizisane, jo s'jon këne, jo pelojnë atë hanën mas ne nuk ma çelin telefonin si në aty. Edhe eventualisht veç ashtu garantë ja komunuar dhe s'kan faj. Po eventualisht veç nuk ma kanë qelë më telefonin. Adën edhe jënë do që si probleme shumë banale, shumë kësi palide që po, është e pa kuptimshme dhe një nënshkrim efektin aq të madhe ka pse mos me bo. Qashtu. E tash për që të se kom hijën nëse kena ku me diskutu, kom do më thonë, kom marrë vesh tu janë zirë informatat me donat që problemi kryesor u konë që s'munët ministri me nënshkru sene që s'jën pjesë e planit, sepse nuk ja aprovon sekretari i përgjithshëm, që është shumë me vend. Se mas njerë s'u nëshkon gjithçka me bo. Po zgjidhja përgjithsa nuk konë me fut linjen në plan, që është shumë e arsyeshme. Në Angli është, domethënë, linja e samaritanëve është në planin e shëndetësisë tyne. Edhe cekët që duhet me bashkëpunu me samaritanët për
qëto do më thonë pikat për suicide prevention. Në Holland, linja 113 është do më thonë gjithçka që bëhet në bashkëpunim me qeverinë. Edhe nuk është shumë absurde që më bëhet edhe kënej. Edhe na janë akord mëse të gatshëm që mund me bashkëpunu me ta në që dërtim, po veç thjesht s'kam pas vullnet. Kështu që prapë ti kur edhe me alon këtë sana të gatshme, edhe me shkuti mi njek, edhe me adin prap nuk ka pas dëshirë edhe vullnet për janës të në për me mu marrë me qëtësan. Edhe nuk është qydim as nej, kur ki që se histori se kamet, do me thonë pajisja për analizën e gjakut të fëmijë me leukemi që 7 vjet, s'ka fasha në që kukë, s'punën lifti në që se sana. Po, këto sendet edhe në anglisht e thojnë death by 1,000 cuts, edhe Po. mandej një send i vogël kështu në spital, një send i vogël në ministri, edhe mandej mbledhen send dhe thotë ika unë për këto. Qashtu. Mandej nuk është çudi pse ankohemi apo na ikri nia, po pse mos me ik? Kur ballafaqohesh me kështu budallakia çdo ditë. Po është shumë vështirë mos me arsyetu që ikën edhe në zakonisht edhe një mirë thun për njerëzve që thonë po pse me ika, abden mundosh me punu në Kosovë. Edhe unë jam vetë shembull që kom dalë jashtë dhe jam kthyer dhe vazhdoj me punu kënej. Po nuk jam marrë për të madhe personave që shkojnë në shkaku që çdo person e përgjithësinë kryesore që ka është ndaj vetës dhe ndaj rrethet të Nga familjes. Dhe po. Edhe ka njerëz për shembull që shkojnë në Gjermani me marr punë për mi pru pare familjarëve këtu. Edhe ajo nuk është diçka që mundon me bëj kënej. Kështu që unë nuk i fajsoj personat që ikin. Përkundrazi, unë çka mendoj është që na duhet me kriju një hapësinë ku ata njihen që ka Mos më ndihet nevojën me ik. Qashtu. Edhe kjo njëna prej edhe në shëndetësi, unë e dini vetë ashtu u bë pjesë e jetës, me pa në Facebook kërkojnë andim për x personin sepse ka që të smundje, du të me qunë Shkop, ose du të me qunë Itali, ose du të me qunë Qeki, për me marrë trajtim. Që këto sene nuk kanë nevojë me ndodhë në të na, nëse veç thjesht mirëm me shëndetësi që shduhet. Për që ato shumë jom i gëzum me largimin e ministrit të kalum, se s'kom pas përvojt mirë me to, edhe jom shumë looking forward për Albanin me pa çka po bën. Jam ashtu bajgi optimist për aspektin e shëndetësisë. Mendoj që tash sa ja kanë fillu punën e tyre do të ishte mirë të krijohet një raport personal pre fillimit. Edhe se si dihet kur ndoshta në të ardhmen do të ketë diçka që mundet ai të intervenojë dhe ti mandej veç e ke raportin edhe s'ke nevojë me kriju pre fillimit. Po. Definitivt, po e raporte ka për shëndetësi të paktën ashtu një raport. Nëse e duke ndigju minister, kontaktoj Bindin nëse mundesh. Ose barëm që e telefonin. Fingers crossed, po shpresoj edhe. Po veç po na kena dëshim me bashkëpunu me ministrinë, edhe kena me kontaktu. Unë do më thonë po pres që përgjigja ka më konë pozitive, po shpresoj që kësë ka ma vërtetu në qatë sen. Po edhe do më thonë për shëndetësi, e këshyrim, që tash abdin, kena folë për qysh u konë keq dhe i stash, edhe qysh është halo keq, për këshyrim që tash që ka më bu me vitet e ashme. Po, definitivisht duhet më konë një bashkëpunim mes iniciativave të individëve edhe të qeverisë. Atë nëse ti për shembull ki ardhë edhe me vetë iniciativë, me vetë forcën tonë, edhe me shoqërinë që i ki pasë, i ki qelë që të linjën e jetës edhe qipsin edhe ketë, edhe ku me ditë, adin është e pa matshme ti çfarë ndikimi ose çfarë shërbimi jetë i bo shoqërisë me qëtë kompani, whatever, organizat. Imagjino shteti nëse të kishte shtyp për para. Paramëno, adin me qenë Paramëno. Po unë e kom të pa kuptueshme, domethënë se kom të pa kuptueshme ty e marr parasysh ku njëri kështu kuvend sa në çajin të i thon. Adin holy shit, edhe veç aty i thash para që ta që 20 vjet janë koni, dy fjalë që ishin mi lidhë men, adin asi banalitet absurd që e pret dikujt në mahal që s'ja ka një kur përsane, abdin. Për që ati njërit e pret ata në kuvend, në udheqet shtetit, nese. Kur pedish ato, e kuptoj edhe njësam, po do më thonë është e pa kuptueshme që është mos me të përkra ty, për shambull. Abdin, ose ty, ose njerëzve se ti që vinë me plët ideja edhe vullnet edhe energji,
për me bo sene, edhe nuk je budall, në kuptimin që i ki studiu sanet, i ki menu sanet, je të shku me plan, je të shku me projekt, edhe ata veç kanë me thonë po. Në funit, qëto kanë me po, për na pëlqen, na paret, ose na në shkrimin, na këta, abedin. Mas pak, në minimumin, ty mundet me të ndimu shumë. E që ata, edhe unë e përshpresoj që Albini edhe qeveria vetë, kanë më konë shumë të arsyshëm edhe adin për kras, për plesarën, se edhe unë e kom përvojë të keqe me komunën, me dardan se ideon, kështu adin përdu edhe me emnu, taman, e kemi bo një projekt që është diçka si termokisi, po kohën pak ma i madh, adin, edhe na e lipshim një objekt, dikun Prishtinë, prej tëne, edhe na e patëm bu, unë e Rita dhe Deja, e patëm bu projektin, e patëm shkru krejt, një vjet kemi punu në ta, edhe patëm shku te Dardani, patëm lon takim, na pat pranu, në zyre ti krejt në regull, e pat lezu, na pat thonë dunimi revidu qëto sanë, në mi ndryshu edhe hajdeni. I patëm bu për 2 vjet plan programin çka kemi me thirë, çka kemi me bu. Edhe në fund qështu, adin që tash në slang të rinis ghosting, adin, vish kështu është duk, as qelke telefon, as kur gjo, edhe dikur na tha, folni me këtë Saranda Bogevcin që okun diçka për kultura, nësën, ajo kur gjo, do më thonë, as nuk e kuptoj kja, as nuk dojke me një mu, as kur gjo. Edhe, adin, mani muj me thonë që bile edhe qaja ka mujtë më konë edhe një arsye pëse unë pa ta hi edhe në depresion një farë mënyre, se, adin, thjesht kom pas përvoj shumë të keqe me punë, mas pari, adin, kom ndru disa punë, as njona së konë së më përmbushke, një rogë mu s'do me thonë kërgjo për mu, adin, se nuk e kom punën që me dek, adin e kom në shpi, kom buk me hongër, më vynë diçka një motiv pak ma i madh. Edhe s'dojsha me punu, mani u pata marrë me qëtë projekt, edhe që projekt pa shku në lesh, edhe mani, adin, edhe qajo kon një arsye pëse unë mani pata nisi me menu që duhet me dalë për Kosovës, se këtu s'ka sanë, adin. Po, me qëto zgjedhje dhe me do sane që pisho me do adin njerës ma tri edhe disa iniciativat qështu si e jotja, ashtu për një me përmenoj që ka arsye me najtë edhe në Kosovë. Adin. Faleminderit për this endorsement. Pra veç ta dish, kur flen natën, dihet që ti arsye pse noli në Kosovë. Kur të mbyllë syt në shtratë. E mojnë në hanë për qdoshet. Ama po, me senet vogla shijet, edhe nuk ka nevojt tash. Edhe një send është interesant është edhe pse ti nuk ke marrë atë përkrahjen qeveritare që shpresoj që edhe që do të kishte ndihmu shumë, prapse arrite diçka me forcën tënde. Edhe kjo është e vërtet për shumicën e njerëzve, është se e imagjinojnë veten se më duhet kjo qeveria, më duhet ndihma institucionale, por në fakt nuk është ashtu. Mundesh vetë. Për këtë podcast nuk më duhet le, nuk më duhet licencë, nuk më duhet kur gjë përveç se veç zëri im edhe mundi im. Po, jo, vullneti është ashtu sa një kyç. Po edhe nuk e kisha diskont ashtu ndimin që kena pas na prej vendeve jashtë qeverisë. Mas pari vetë personat që janë të marrë pjesë në qip, se cili për tyne është jashtëzakonisht i vlerëshëm, vullnetarët që i kena janë fenomenale ashtu. Mënyra që kanë kap senet, informatat dhe trajnimi nuk është amazing edhe puna që e krynë çdo ditë është ashtu mrekulli për me e kom privilegjin të më thonë në me më kona aty first hand mi po në punë. Mas një treshit që ka ardhë na ka trajnu pa ta nuk ish mujtë më bo hiq Aliancës Evropiane kundër depresionit që na ka shtin kontakt me ta që na ka mpru profën e ty në përmardh, kujtesën që jënë të na menagju, që jënë të na majtë këtë linjën papages, Jysku që na ka qysh tash një donacion, Selmans na kanë ndihmu me reklama, Rogova që tash një donacion tjetër, do me thonë ka ndimesa që për na vinë neve, kur gjë nuk
u që binde një ditë këta abden hajtë pimojt një telefon këne e një adin gjithçka u bo në Po përmjet prap se bashkëpunimit. pointa ime është që qeveria nuk është barriera që madhe se sa njerëzit mendojnë. Se mendojnë ja me qeveri, ja me hiç, po jo, në mënyra private mundesh të gjesh zgjidhje si ti që ke zgjedh me donator korporativ. Po, ama në vynë gjithësysh me cek që there's only so much we can do me donator të korporatave edhe me vullnet tonin. Në plot vene në Holland linja është 24 orë. Na punojna qëtash për qëtash do me thonë veç prej 4 orë në ditë. 6 orë. Po dojna me bo 6 orë eventualisht pa i është prap edhe nuk është 24. Për mu bo 24 nuk mujna me punu si vullnetar në një edhe nuk mujna me vazhdu me marë kapak fonda aty këtu ku mujna. Duhet gjithçysh përkraje qeveritare. Edhe nuk po them që e kishim bo përkrajen edhe nesër hajde në vjen 24 orë. Kjo është domethënë procedurë që duhet me shku. Po për mja nisë që procedura vyn që e përkraje. Pra, mendoj që mund ta përfundojmë sot këtë bisedë me një apel ndaj qeverisë. Pra, faleminderit edhe një herë që erdhe dhe që i ndave këto ngjarje shumë interesante për ne dhe shpresoj që atë njerëzit që kanë nevojë të thrasin linjën e jetës me 0800 12345. Po, faleminderit edhe juve që më keni ftu, ka qenë shumë kënaqësi me marrë. Gjithashtu. Edhe shpresoj që në herë kur jeni ashtu të famshëm më thirrni prapë. Po je gjithmonë i mirëseardhur. Faleminderit. Faleminderit. Sa do të gëzohesh në shokë, po ta përcjellësh. Të gjithë? Të gjithë. Denja këtu